Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefendirim, ate emadrim, petindim dhe fale kërkajm. Salavatet dhe selamet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem ja dërgajm. Në këtë takim të radhës nga këkant i yni, të ndëruar vlaze dhe të ndëruar motra, dhe shojt të flas për një porosi nga një njeri i urt. E këshim pyjt njeri u në urt si të akmiren dhe armikot. E aj i kishte thonë duke ju përgjigj, duke përmisu vetë vetën tënde. Dhe kjo fjale urt, e këti njeri u të urt, shpeshere do të kryon ndoshta edhe dilema dhe paqarsi tek ata që e ndëgjojnë. A thua është e vërtet kjo që ka thonë aj, apo nuk është e sakt? Që është i bindun se mu kjo përgjigje është e sakta. Përmisimi ytë, i vazhdueshëm, do tjetë proces që nuk ndalë njëtën tënde. As kush për nesh nuk është i përsosëm, as kush për nesh nuk është i plot. Dhe a i vazhdimish duhet të korrigjon dhe përmison vetë vetën e ti. Dhe në këtë formë, nëse armiku e ka sulmuar nga një pik e dopt e ti, tani më ky nuk e ka se e ka përmisu. Nëse është vazhdimish në proces të përmisimit, a i gëzohet fitores ndaj vetës e vetë fillimisht, dhe nanën tjetër nuk i len hapësir armikut të shkakton disfata dhe dështime. Dhe për këtë shkak të gjithë dietarët musliman të ehlisonetit e shohin si mënyrë të vetme të suksesit korrigjimin dhe përmisimin e vetvetes. Madje edhe refuzimin e dëgjimin nga ana e atit apo gomarit të tij apo devës të tij e kanë lidhë me gabimet dhe gjunat e veta. Armiku nuk mund të nënshmon ty dhe të poshtu nëse ti je i fort në diturin tënde, në besimin tënë, në edukatën tënde, në organizimin tënë, në ekonomin tënde, në politikan tënde. Andaj, gjithë herë duhet na vetë korrigjohemi dhe të përmisohemi, kështu do të jemi, do të triumfues ndaj vetë vetës dhe pasioneve tona dhe triumfues edhe ndaj armiqve që na bëjnë kurtha, hile dhe mashtrime. Dhe nga jetë e përdiqë më këtë vazhdimisht e shohim. Të tjerët nuk na fitojnë neve se janë matë forë se na, po na fitojnë neve përshkak se na jemi matë dopt dhe na mashtrohemi dhe na lëshojmë penje dhe na rëshqasim dhe na joshemi pas mira dhe saj bote dhe ata pasaj do thot na fitojnë me gabimet dhe mangësit e tona. Andaj vazhdimisht duhet tjetë synimi joni përmisimive të vetës këtë formë do ndryshojmë realitetin që ne jetojmë konform asaj që na porosit Allahu dhe thot inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allahu nuk ndron gjendjen e popullit derisa ata nuk ndrojnë veten e tyre. Të bëhemi të këtill që të gëzojmë fitoret e një pas njëshme në jetën tonë. Zoti ju shpobledh. Selamun alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh.